Më falni për pyetjen, por nëse dikush ka pirë alkool, sa kohë i duhet pastrohet përpara se të filloj agjërimin e Ramazanit, sepse më kanë thënë që duhen 40 ditë. Jo, nuk është e vërtetë. Nëse dikush ka pirë alkool dhe do të agjëroj Ramazanin, mjafton të pendohet për atë që ka bërë, të thosë Zotit, o Zot më fal, të pendohet sinqerisht, edhe të filloj Ramazanin. Nuk ka një, si më thënë, afat kohor se sa i duhet njeriu të pastrohet apo të ri i pastër nga mospirja e alkoolit në mënyrë që të fillojë Ramazanin.